me Anira Gjonin. Anira, të përshëndes. Përshëndetja. Era, si nis kjo hën dhe si do të vijoj në pranë ditët që do të na pasojnë? Atëherë, java nis me pranësira për të pasuar me reshje të shiut në pothuajse në të gjithë territorin. Problematike reshjet do të jenë në qarqet Shkodër, Kukës, Lezhë dhe Vlorë, pasi presim që të jenë me intensitet mesatar dhe lokalisht shkojnë deri intensive, ndërsa në qarqet e tjera presim që reshjet të jenë mesatare ose të dobta. Në veri të vendit dhe në lindje presim që reshjet gjatë pasdites së ditës së martë dhe mëngjesin e të mërkurës të jenë dhe në formën e duborës, të cilat zbresin deri në 800 metër. Për sa i përket temperaturave, do të kemi një rënje të minimumeve, pra të temperaturave gjatë natës, të cilat në zonat malore presim që gjatë ditës së mërkurë dhe të enjtë të shkojnë deri në 1 gradë Celsius. Ndërsa, për sa i përket vlerave maksimale, ato do të qëndrojnë në vlera për gjatë ditës hënë dhe të marë. Maksimalet për bregdetin arrinë në 13 gradë, në zonat e ulta 11 dhe në zonat malore deri në 8 gradë. Në këto luhatje do të vijojnë për gjatë gjithë javës, deri në fund javë, ku presim që të kemi një rritje të maksimaleve. Megjithatë, pavarësisht se ne kemi një mot të cili është le të themi deri diku me vranësira i zymt, nëse do ta përdorja këtë fjalë, temperaturat dhe në orët e para të mëngjesit, paktën nuk janë le të themi shumë të ulta, janë temperatura gati-gati që mund të bëjmë që të heqim edhe xhupin. Ndryshe pastaj është në dark, se pastaj aty kemi një ulje, ato zbresin. Shtipike, çfarë po ndodh dhe edhe me erën, ndoshta do të jetë interesante dhe bregdeti, zona e bregdetit, çfarë po na ndodh? Se dakord, duke sigur del dielli, pastaj ju flisni për reshje të borës, temperatura që një ditë janë të ngrohta, një ditë janë të ftohta. Pra, luhaten. Po, këto luhatje për sa i përket temperaturave janë tipike për muajin e marsit, pasi është edhe ndrimi i stinëve dhe gjithmonë pranvera fillon me problematika të tilla. Dhe për sa i përket temperaturave, kjo javë, pra nga data 11 deri në 18, ato konsiderohen, pritet që të jenë 1 deri në 3 gradë më të ngrohta se sa norma mesatare, ndërsa java që vjen pas, nga data 18-25, presim që sërish temperaturat të jenë të ngrohta, pra marsi të mbyllet, presim që të mbyllet me temperatura të ngrohta. Nuk i konsiderojmë si temperatura të ulta, nëse i referohemi me mesatareve shumë vjeçare, por problematikat të tilla me reshje të her pas hershme janë tipike për muajin e marsit. Nuk është diçka, domethënë, e jashtëzakonshme, apo nuk është e presim që të kemi diçka që nuk është diçka e rrallë. Rëndësi i duhet dhënë për sa i përket ditës së nesërme pjesës së reshjeve të shiut, ashtu siç e përmenda, në qarkun e Shkodrës, të Kukësit, të Lezhës dhe të Vlorës, pasi intensiteti lokalisht mesatar mund të shkaktoj problematika për sa i përket përmbytjeve urbane në zonat të lokalizuara të këtyre qarqeve. E kuptoj, ndërkohë e shikon që mund të kemi, le të themi dhe deri në përmbytje, kur themi që do kujdes, se këto janë zona që ju përmendët që herë pas here, në fakt kanë këtë lloj problematike sipas pozicionit gjeografik, e tjera çështje të cilat ne kemi trajtuar edhe me kryetaret e bashkive përkatëse, çështja e investimeve e tjera kanalet. Por shtjetër histori, ne me këto rreshje pra shikojmë problematika njëra në këto zona, Shkodra, Lezhë, nga intensiteti i tyre pra. Jo, nuk presim që të kemi përmbytjen. Përmbytje ne i konsiderojmë në momentin që kemi daljet në lumenjve të mdhenjë dhe jo, nuk presim të kemi të tilla problematika, ashtu si që tash mund t'jenë lokale në zonat urbane, pasi duke qënë se do ketë të reshje me intensitet më të shtuar për periudat të shkurtra, mund të kryojnë probleme në varësi të gjendjes së kanalizimeve, apo është diçka e momentit, pra problematika lokale. E kuptoj. Unë po të falenderoj, Anira, për gjitha sole në vëmendje, të uroj aftë mbarë, punë mbarë po ashtu, dhe besoj do të jemi sërish së bashku për të njohur me parashikimin e motit. Përshëndetje me këtu.